Ku jeni shok, mirë se erdhët në Kosova Gaming TV. Unë jam Gafi. Edhe sot që kena me lujt, kena me lujt disa loja vjetra që janë, ama vjetra që janë konë hita. Ama të në loja që i kanë lujt mas shumë të i korave. Pej 2006. Dej 2010, një 4 vjetë, 5 vjetë e kanë pas lujt të. Shë ka të bojnë kjo, qëfa loja është? Është loja se kjo djali, bully. Që pa e një zia arova. E kjo i ka arpa në shkollë të shkolla akademike këtu. Shkollë e mesme o ndogët a zdi qa shkollë o. Bulworth Academy. Kjo kryfot shumë. Shumë e ka kryte fot. Nuk ngonë është problem. Këtë kësia ti ka. Ama o dhe gjallosh. Që ku hapën dyrt e shkollës edhe ky, për herë të parë po hinë mërëna. Okej, që këtë që ku po vazhdojmë, tash move controls të thët me këta, me asë i gotë dhe principal's office. Kena me shku të ikbe, se s'pë du mu rok me njerë me juve. Po shkojmë të pika aty, të x-i ku po thët. Dhe në kjo loja është bully. Tiret dhe scholarship bully. Akademi, shkollë akademike që shka një. Shumë shkollë e madhe, shkollë shumë e mire, sikur në Kosovë, në Prizren që oj, Loyola. Që ashtu t'i shka. Që ku përshkojmë të tre kënqi i verë. Nalt, ko ka përshkojmë, is the... is is on the job. Okej, po kalëzën që oso shëja të nalt, është nalt, që oso shëja të poshtë. Hello there, man. Opa. You must be... Hopkins. Pja bon bajat kjoj, aha, aha. Mendova, po zotri. Kartë të drejtori kjoj, tash mu registru për herë, po. O, une, po, tut na pite. Hopkins, you're quite the nastiest little boy I have ever encountered. Tell me, why should I waste my time on you? I don't know. Because it's... Pja bon, pse une me u kohën të ti? Kjo për thot, une se ti. Pja bon rafsh. And I excel at fixing little boys like you. At making you into respectable members of our community here at the academy. I've got a good feeling about you, boy. A feeling you and I are going to be great friends. Okay. You keep that nose clean, boy. Or I shall clean it myself. Miss Danvers... Thot me pos gojën e postër. Yes, headmaster. And I got your tea. You are good. Ta pruna çajin. No more than you deserve. Samir po fol me këto. Take our new friend Hopkins here and show him around the school and get him properly attired. Ah, okay. Certainly, headmaster. Come along, boy. I haven't got all day. Sa kesh po fol me mu kjo. A se t'kallzoj unë ti. We'll have a clean nose. So keep it clean or we'll clean it for you. Okay, my friend. I will do it just for you. Okej, që ku po vazhdojmë? Që ku jam? Was an corporate lawyer. Real scum. And that old creep thinks he can tame me? We shall see, my friend. I only give people what they have coming to them. Okej. Kapitulli poshok. Making new friends and enemies. Tash kena me bo shok të rria dhe kena me bo kundrështar të rria. Tash kena me shku ku po na qon apet. Po na qon me një ven atje, të x-i, me bo shok të rria. Ose me bo armiq. Shok ose armiq. Opa. Qe ku dulja ja shok, ta qyrim tash shaka me ndohë tu. Tobin me prek. Ah, okej, mapën e kena këtu. Tast, okej, zoom. Scroll, oke, zdi shka preka. Po që aty ku ka. Po mu ishi me ngajt me alt. Me këtë altin që kemi në tastje. Që këtë nejme njëher. Oke, që ku i pas në shok të ri. Ajde shok. O, këna mure. Opa. A, mu mbrojt me këto mouse.
Haide, shoma, shoma. Atac, me left shift. Shoy, Ellen, yo, Ellen, bro. Shoy. Me r, me cop. Shoy, ceashtu. Throw. Ah, me r, zoom, r. Left shift. Bro, no fight the bully. Ah, tashku me trajondi. Shoy, shoy, shoy. Tashtu, tashtu. Ellen, yo, space. Shkobo. Ha! Ah! Perrej me turte veta. Po ik. You can only. Ah, ok. Ha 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 ha. Po kesh. Se e ka mujt në mat. U tranu që ky. Go change. Ok. Kena me shku me ndru uniforma. Tash me vesh uniform në shkollës. Tona i magar merdi. Bëh, kuku. Kush ata shki? A, ti e djalo shiri. E, kush e ti? Shok. Ta shto pas ka me bo shok në siguri. Get off, man. Listen to me. Pi afrohet kjoj me bo shok, se s'ka kjoj iqo. Sure. Kjoj pja galzon ta shkollen, referotu. Ok. Your health bar is located to this left. Ok. Ah, për mu ush energji, për duka me vle një sok me pi. Hajt pije, ta nëzoft frymë, ta nëzoft. Ajt edhe njot mush në ketë energji. $1, ani, 40 dolari pas në unë. Bëë. Po gokson. Ta është të iksi këtu. Që kjo koka dho ma jam shok. Opa. Qëtu po duka change clothes. Kera mi ndru tesha qok. Outfit, vetëm të i pas kemi. School uniform, pajama. Oha. Jo, school uniform përbëm. Left ship, accept. Okej. Që shok i mërzitën kjo. Po me no, tash, gjuna. Hey, how you doing? How you doing? Must be the new kid. I'm Pete. Pete Kowalski. Jimmy Pete Kowalski. Ah, Jimmy e paska jem në kuj, mbjem në Hopkins. Jimmy koka kuj. Spja jeb dorën e. Sa e gërsir koka. Oh, welcome to Bullworth. It's a dump. Great. I've been expelled from anywhere halfway decent. Yeah, I've been expelled from anywhere halfway decent. Kuj po mënohet më bësh shok. A kuj spelejon më bësh shok. Ladies and gentlemen, I give you Femboy, the Femboy. Ah, me këto po lujka na i gare. Look at you. Leave me alone, Gary. I'm really self-important now that I finally hit puberty. What's your problem? I'm just being nice to the new kid as he passes through Bullworth on his inevitable journey to prison. Look, I gotta unpack. Është një loj shumë e mirë shok që se keni me këqyrë këto që shku me lëjtë, une e kena më knaqë bashkë. Une ku më knaqë të lëjtë, ju keni më knaqë të këqyrë. Save. Ah, okej. Save. Me... Save data, yeah. Saving content. Edhe qëtu shok save u bo. Game personal. 0.81%. Wow. The save book. Okej, në libe po më ishin më bo save këtu të dhoma jam. Okay, my friend. Në këto, this is your school. Normal që është shkolla jenë. Ta është këtu, po dalim jashtë, exit. Open, ajde dalim jashtë, në bo probleme pak. Po shkojmë të ylli. Që këtu i kena shok bodyguardet e shkollës, po dëmët, ose sigurimi i shkollës, që se bëjna problem, këta vinë njekin mu. Me të kuqe ku i kom radar aty. Okej, qep ku pëhim këtu, mrena. Start this is your school. Okej. Pestartojmë misionin, this is your school. Ku po shkon me këj? Gary koka këj, Gary. Ha, qe këj i madhe që
Ah. A, ok. Ce o să ne cuști bot agresiv, dar mie une cum nu mi bo minati. Ok. Cuitași pe Maștron. Oha. Să mi-a luat unul pare, zu mi-a luat unul pare. Scom. Scom zile tjetër, a? Left out. Cucu. $50 ja cum dhoni. Ha. Ha, pe anis me mdosht kuj mu. Hani, hani. E, mare pis. Hai se zonet i t'kallzoj. Mare lapel. Break into... Aaaaaa. Kena mi aqel do lopi n'ti nana. Tash... Ma unsin me cila. Opa, knej pa thot. Edhe knej. A, qela, bra. Bra, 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 e qela. Bulldog Cup Classic. Ja ku marr një far bluze. Aaaa, qe ku mëna një kyp. Watch out for them. Kamena, që ku po vje kjo sigurimi? Su këndu të nëve po këto, po e kjena bo, që ta është po ljargohëm na. Ku po shkon me kjo? Press rrën e një. A, mu më shef këtu. Kena in kontinjer mu më shef shok. A, masi po e këta jo? Ok, leave. Tash ku po shkojm? Qëtu të ikë? Oh, që e vëdu? This way. Ok, my friend. I will come with you. Ka po shkojm tash? Kjo uniforma tjetër e pasem siguri kjo në klas tjetër, unë në klas tjetër. Se uniforma ndryshe ndryshe. Be a man what now? Që ku e dhe? Oha! Ton na jo femëni. Shoko me kjo, oh my god. Ta këto e nësë, okej. Shka me fol me këto? Ka dole më, oh my god, ka dole. Ma ka marrë qukulladen, shko merë ma prapë. Hajde, po shkojmë. Ku po shkojmë tash të x-i? Për qukulladë po kanë bulica e. To në ajo femë, nëse me majt pak djetë, qukulladen po të të me shko mja marrë. Hajde, po shkojmë pja marrë, që ku ku ka këtu? Aaaa! Ti ja ki marrë qokoladën nëse... Pa e këtu. Space, më shoja box. Shoja! Aaaa! Me që blogat e veta peren. Ha urdzu. Ja mura qokoladën, tash përshkojmë i akë thysho. Display on the screen. Vetëm dhe qokolajs. Të dhe... E unise. Emri në paska e unis. Hajde të pëtajp qokoladën që ma lype. Qek u e ki qokoladën. Thanks! Mos më thuj! Oh, kom pe puth, ej! Puh! What the hell? E ka puth, ej! Tonat bulit se puth, ej! Nese që përshkojnë të kafeteria ta është, apo? Që ko të këtë, okej. Që ku e kena kafeterin, tu mujna më dhe me shoqë, me pina i kafe, t'i shka kështu me pi. Ok, here's the deal. Mu kojnë këto me putha e t'mit, po tonë atë bulice putha, po vjen koha që e putha edhe këto. Me misione, ma merë menja se do t'me putha, normal. Kjo për një pinjofton të ashtë kushoj i fort, kushoj i dop, kushoj, kush mund është me reja, a mund është me bërë këta, mund është me bërë ato. The Jocks. Këta djemë për drejto ka në shkollën, e ka në shkollën dorë. Razilja shok. Po ma bëj ka tje këtu për me mësu, nuk je për mu bë rrgaq. Ok, që zilja. Ok, on the radar is the location of your class. Ah, kja me shku në klas tash. Morning class start... Ok, non saati janë një, nora non, atë mbaron një më të gjysë. Oh, ja ka njësë, ora më sinjë, të zvar? Ha. Don't be late, get to class before... Ah, ok.
Nuk jena vë, nën e gjys pja niska. Qe këtu. Qe ku jena, shok. Qe mystery one. What are you doing? Kuku. Get ready. Shok u me bo në këtu. Begajn. O, oh, me shkronja. O, S, W, O, Chrissy. Try again, ok. Chrissy, ajo. O, O, S, W, O, W, O, O, W, W, D, edhe S, apet, S, apet, D, apet, D. Hajde, bra. Excellent work today, Mr. Hopkins. Left, continue. Okay, my friend, thank you. Ah, kum, shakum vjedh? Use the chain, më se. Okay, vëtëm tam shefi këto. Po, qështu, me këtë rotën e mausit, po mu i kam me qyri inventori shakemi. Okay, qeku po dalja aty orën e kom për me him sima në sen, po shkëm të yli tash. Po dalja jashtë. Ok. Tash, u e pas në ofër. Start the setup. Ok, shoku pianisi. Ah, me drejtorin. I'm just trying to fit in. By fighting, by making a nuisance of yourself. That is not the Bulworth way, boy. Yeah, you could have fooled me. What? I said you could have fooled me. This place is full of bullies and maniacs. Nonsense. That's just school spirit. Hijinks. Why, in my day, we felt nothing of castrating the new boys. I want you to stop this nonsense, Hopkins. I want you to behave yourself. You might learn something. Fine. Can I go now, sir? On your way. I tha muna me shku mos. Ha! What? Shut up! Screw you, new kid! This is what we do to teachers' pets around here. You better not slap! Jam shovi. Paktu. Paktu tash të kalzoni ty. Ha, ku me shku me në zonë, pa e këtu, pa e këtu, pa e këtu. Këtë qashtu. Hold on to run, ok. Ku ku sa largë nga ka i kej. Qeko, qe pesho, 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 pesho. Hec mëre, ma shpejt mos po na ik. Ka me na i kej, unal, unal qatë, unal, bra. Qeko, ha. O! Oh! Mshoj! Kuku! Qyshe kum kap shok? Ta! Mshoj! Ti po dush me mbrojt ato, pa e këtu. Ta! Ta! Pa! Qa ashtu? Ta shku me qelë këtu shok. Bra! Ha, qa ku? Pa e këtu. What you gonna do? Na lu njerë t'kallëzoj që ka mbuj me bone, edhe tia? Paja këtu, paja. Kape, shoj, ta, qashtu. Myte krejt, myte pisin. Qele, qashtu. Hev një onë, qisë rahat s'pa mdojnë. Zdija muj me qel. Oha! Pse e qela mërë une këto? A muj mikë qështu zdi? Tash vetë jom, i bëdhë se t'lash. Kanë me mytë. Aaaa. Jo e mujë më mbrojt një me une. Po, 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 mujë më mbrojt une. Tash u kalzoj. Tre me një, nuk shkonë vëtëm, ha? Kuku, kuku. Shoj, shoj, qashtu. Një boks dy vetave, qashtu. Një boks dy vetave. Një me mërë une e kom këtë dinamitin qashtu. Heee, qka i ku mbo, hej. Ha. Paja këtu tash. Qaja. Ti a, ti me mua, ti me mua, he mërë djallë. You passed, you be here at the slime shop. Ja ku marrë këtë qështirët, këstrela, zëjamon qështirët. Depending on your task, you will receive position. Ok, me tabin. Po pe dihune këtë sen.
Okay. Dar cum ești cu apet în clasă? Ca cu moarta și să tii? Ce fie cu moarta? Flying shoot. Ah, eu, pa te iuli mișcușa. Am uite că ne-i... Mă mea mea se po. Ești mă ne? Ia, spă mușne. Ca cum e doriu ne-i? A, ce ne-i po. A, ce cu pom lipcă? Pom lipcă mu? Ce și cum e, ca și ne-i tori să di? A, po, po duca ni-ar mei hictu, atere pe mu mei. Ok, thank you. O, a pet pom lip. Să mă pom lip cu știu? În sigur ce i cum răi, o să-i cum giuta să-i bomba. Etaj, nio, 2, 3, goi! O să mă șe, o să mă șe, îmi capa ai. Cucu, îmi capa. A, pom niec. Pom niec. A, un al. Un al. Ce cu e cum părpoară acolo? E, vneo, și ca pom doalim părpoară acolo mu? Librarie ne pas kemi këtu, po ne keq ku mi këtu, po duhet ne apet me shku. Po të tiri që shtu normal. Opa, ta e ki këtë armën. Qa shtu së më ka pa? Së më ka pa, mirë. Po mu shim edhe ne përqoqe me shku për mi i këtina. Okej. Okay. Edhe pak që ku po vim. O, jo mërë të yulli mërë në thamu me hi. Shka erda këtu, në isë di. A mujna me këtë këtu? Po, bravo. Që ku po vim shok edhe njerë këtu edhe boys dorm. Shko ka këtu tash? Ha, a jo, këtu të dhoma jem. Start flying shoot. Energy.com, vetëm shok ta bëj save edhe dhe save, save, save. Edhe 1.84% që kom kry misionin. Kismet bashkëra me shku 100%. Edhe shok më mërë vjena se u ka pëlqy. Mos harroni me bo like, share, comment, subscribe. E presi mendimin tuj për këtë lojen api ju pëlqen ajo. Qo se ju pëlqen shkruni comment me vazhdu. Qo se si ju pëlqen apet bo një like. Edhe shihemi na misionet e ashme të bullit. Saj lojes. Puq e keni ha. Kaloni mirë.